Preministri Edi Rama ka njoftuar ditën e sot me se punimet në segmentin rrugor Shejan ura e gajdarit janë drejt përfundimit. fundimit. Në përmjet një postimi në Facebook, a i ka bërë publike pamjet e aksit Kardic Delvin që do të hapet përfundimisht më dy korik. Drejt përfundimit punimet në segmentin Shejan ura e gajdarit pjesë e aksit Kardic Delvin, një ndërhyrje e cila do të asjel këtë rrug në parametrat e duhur duke lehtësuar aksesin drejt Sarandës, shkruan Rama. Ndërtimi i aksit rrugor Kardhiç Delvin po pritet prej vitesh nga banorët e Gjirokastrës teatrës dhe operatorët turistik, pasi do të afroj dy qytete që kanë një numër të konsiderueshëm vizitorësh, Sarandën dhe Gjirokastrën. Tuneli i Skërcifës për gjatë rrugës së re Kardi Delvin me gjatësi 1316 metra është një nyllit se rrugës strategjike Kardi Delvin për shvillimin e turizmit në bregdetin e jugut.